Bajlozi Elbasani Qazim Sejdini ka zyrtarizuar më në fund vendimin për të mos kandiduar për zgjedhjet lokale të qershorit. Pamfleti ka raportuar edhe më parë që Sejdini nuk do të kandidohet nga kryeministri Edi Rama në këto zgjedhje për shkak të lidhjeve të tij me bandat kriminale të Elbasanit, lidhje të cilat janë zbuluar edhe nga ndërkombëtarët. Për të shpëtuar partinë e tij e cila është zhytur në krime korrupsion, Edi Rama largoi njërin prej kryebashkiakëve më të akuzuar, ndërsa në pikpyetje është edhe kryebashkiaku i Durrësit Van Gjushdako. Vetëm 2 ditë më parë, pamfleti zbuloi mesazhin sekret që Rama ju kishte dërguar kryebashkiakëve socialist që nuk do t'i rikandidoj më. Në këtë mesazh, kreu i qeverisë urdhëronte këta kryebashkiak të largoheshin vet, duke kërcënuar se do t'i priste fati i shpëtim gjikës, i cili përfundoi në pranga. Ndonë se socialistët e shiten si një vendim personal të Sejdinit mos kandidimin e tij. Në fakt, ky është një vendim i detyruar që vjen më një herë pas presionit dhe urdhrit të Ramës. Ishte kreu i grupit parlamentar i Partisë Socialiste të Holland Balla që tha se Sejdini ka vendosur të mos kandidojë më. E vërteta është se Qazim Sejdini, i cili drejton bashkinë e Elbasanit prej vitit 2007, është detyruar të heqë dorë nga ky post, ndërsa të njëjtin fat pritet ta ketë edhe kryebashkiaku i Durrësit Van Gjushdako. Ditët në vijim pritet të zyrtarizohet edhe moskandidimi i Dakos, i cili ashtu si Sejdini, është i akuzuar për lidhje të forta me bandat kriminale. Për të dy këta kryebashkiak të Partisë Socialiste ka pasur akuza të forta edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila në një kohë ju refuzoi edhe vizën amerikane duke i cilësuar si persona të rrezikshëm. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.